Hej suk dhe suqe, qa but si ka lut me shërdhët me një video 3. Unë jam Sigi dhe sot jemi të lut në Free Fire. Atërën, video në ka lut që kam postu në Free Fire. Kom lut me një person. Edhe e upi lojen edhe prap se prap jetë tërgova lullin. E upi lojen e upi Perfitoj lullin. Gjithse se nëse dëshironi më kanë videot e mija, mos harroni hini në linkin e parë në description. E keni për, dhe më thonë, për në Discord. Edhe atje, kur të me i quna po vini me po video, kush është online e marë. Edhe në herë përshamu bojmi që të giveaway ka kur të mujmi. Shtu që, sot jemi në Free Fire Halloween, mos harroni me bo like. Nëse dëshironi edhe ti me fitu diçka, mos harroni me bo like, me bo comment. Edhe share. Këtu jemi në Halloween, nuk po ato diçka tjetër që me bu, kështu që vendosa me bu që këtë video dhe ta shufim se qa ka që s'ka. Hey, what's up njerëz, atërë sot kom i të rrugu për një lojë të rejtë cilë e që dhe dajme. Êshtë një lojë që është shumë interesant dhe qa dhe me bu këtu është dhe më dhe me shku në detra të së oqanën. Edhe është dhe më dhe me eksploru, për shumë këtë e kje edhe një delfin që i ki dhe më dhe me eksploru senje qa ka këtu. Mune shme bo fishing dhe surme qa ka dhe më dhe në rruj. Pos kësaj e keni gjithashtu dhe më thonë edhe një kafe, një juve cila është dhe më thonë si në restoran. Këto në këtë moment dhe më thonë banë fishing, si në peshka qenët, gjenë mining, mund është me gjithë qenë e vene. Edhe këto gjithashtu dhe më thonë mund të më shqit sushi, është si një market qka që qka mërë dhe më thonë një ujë në qana dhe detra. Po ndër ujë është puna ju të legendarë të mëllon që do së në është për bindi shatë të rëzvekshme. Po gjithashtë është një pamje fantastike këtu, Dave the Diver. është një lojë shumë tepër mega luxe. Që që kush dëshiron të mëllon e këni linku të parë në description. The Diver, Joja, The Dangers, edhe shumë sene në rrugë që në vitë me kësë në rrugë të mëllon në këtë personë në bugur The Diver, Monstera dhe legendat e ujë. Shtu që do më dhënë e lojnë e këni linkër e po në description The Diver. Shtu që atare jemi tek Halloweeni dhe leta shofim qa kemi qa s'kemi këtu të kjo dhe më thonë. Nuk ka dhe shumë sejnë e kështu që kjo video nuk mundit në nashta me asgo qa shumë a më kuptane. Atare t'ju tërgoj si që shdukën veshët dhe dhe cilët të më përqenjë mas shumë të dhe më cilët veshët përqenjë sigit mas shumë të. Kjo veshë është shumë e mirë. Okej. Kjo veshë është e mirë, unë pëlqenë. Edhe nice është, mam mërmeja që është bukur. Kjo vishë e këto. Mirë është me nara që kjo vishë, në kështë keq. Masa ne i kemi këtë vishë e këto që mdokët nëse nuk gaboj është kanë e vishë e elit e pasit. Nëse nuk gaboj nuk e di sigurt. Mdokët. Kjo është vishë që nuk e kam po asë një herë. Po mdokët që një herë e ka dollë nëse nuk është. Nuk e di. Kjo është maska. Kjo flokt. Aja. O për që kjo është dhe më thonë veshja legendare që Sigi dëshëron me marë. Shushë që dhe më thonë që dhimi është me marë që këta është, apo këptane? Qëta është? Normalitikisht. Pse? Qa diti për gangë, ha? Qa diti? Po nuk di pra. Ok, njës, let's go, të shofim dhe ta marëm këtë. Vesh përdu me ditë me sa pika që se 180. Ore, seriosisht e kaki, kisa është? Quna, të regom një sa kushtën që ke? 180, a je bre normal. Së të shbinë këta 25, 4, 3, 2, 1. Ok. 6 spina, 80 diamante. Na, dhe më thonë, pravërsisht 2000 diamante do i hargjojmë për këta. Kjo është veshë shumë e ka luks. Suksese, let's get it on. Quna,
Mos gaboni ju mirospin këtia, ju ludna. Mos gaboni mirospin. Se o razek është. Spin i par. O, po video pas ka me zgat. O, po vesh kësi po qëtë ka. Easy mare. Okej, ka dhe që më kanë ra. 35 i bona. Pali dhe më kanë ra. Një kato që Sa një qënë të lejtë kja Dhe që ta është 500 diamante ka marrë gjitë Më në thashtë ku me di që ta është kemi me mejtë Arë më rëqet ma një një zeqe U ma la një një zeqe ma në fëndë Okej, tuna! Nisqin e tave. Ah, po mush me këta më mor. Spicy pumpkin. Edhe këta. Nuk e pasëm, do morëm me aket. Atër do morëm, vesh pak, do morëm që këtë nere. Edhe qëta. Që të regoj si duket Mega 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 lux Qa thu ti Oke Përshkujmi edhe Vision Dishka që atër skime dhe më do në kemi këta tjera Këta nuk në avin Kjo është për veç për qika Kjo është Së mu nuk më pëlqen Aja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 j
It just be myself and I solo ride until I die. Shipe, shipe me please, yo. Mega, mega, mega looks. Qena bur, qena, mega, mega, mega looks. Pasha familje, vesh ekstra me fort, njerës. Shpresoj që ju ka pëlqyer kjo video. Nëse ju ka pëlqyer, mos harroni me bo like, me bo comment, me bo subscribe kanalin tem për më shumë video. Edhe besoj që shihni deri në video tashme. Kaloni sa më mirë, edhe rreni mirë, respekte, ju dua shumë, edhe peace.